Të nderuar shikues, ju përshëndes dhe ju ftoj të na ndiqni në këtë edicion informativ në studion e televizionit Prizrenic. Aderime të reja në degën e PDK-së së Prizrenit. Filloi edicioni 16 i manifestimit Java e Remzi Ademajt, shtigjeve të lirisë. U promovuan edhe në Prizren veprat kolonizimi, reforma agrare dhe shpërngulja e shqiptarëve nga Kosova 1918-1921. Në organizim të degës së rinisë demokratike të Kosovës në Prizren, mbrëmje janë regjistruar aderime të reja në radhët e Partisë Demokratike të Kosovës. Edhe për prurjet e reja në PDK është organizuar një solemnitet rasti. Nga një fjalë përshëndetse para të pranishmëve kanë mbajtur kandidatët për deputet nga komuna e Prizrenit, Njazi Kryeziu, Nezir Qulçaj, Luljeta Vesela Igutaj dhe Nait Hasani. Momenti më të mirë ju tri që keni me adhuru sonte në Partitë Demokratike, dhe momenti më i mirë është fillimi i implementimit të fillimit të ri misionit që ne ka zgjedhë, e ka dizajnu, e ka bashkëhartu me ju, kryetari i partisë, zoti Kadri Veseli. Për ata që keni vendos me qenë pjesë e jonja që sonte, ju të dëshiroj mirë ardhje, dhe personalisht për ju zotohëm që të ta keni hapsirën e juj, që të jeni pjesë e mendimit, pjesë e veprimit dhe vendimeve tona. Kur flas para jush, jam shumë e nderuar, shumë e respektuar, njëkohësisht dhe kam një emocion të veçantë për ju, po një gjë e di se platforma e kryetarit Veseli me fillimin e ri premton dhe garanton pjesëmarrje të lartë të rinisë në qeverisje, në vendimarrje, dhe ju jeni ata të cilët do t'i merrni vendimet për të ardhmen e vendit. Fillimi i ri që ne e kemi si program politik nuk ka kuptim pa të ri, pa juve. Por kjo nuk kupton që jo vetëm me votë ta përkani dhe ta mbështetni, po ju duhet të jeni forca kryesore e Partisë Demokratike të Kosovës. Unë ju falenderoj dhe ju përgëzoj për zgjedhjen që keni bërë, për bashkangjitjen që keni bërë Partisë Demokratike të Kosovës. Aderimet e reja që bën në Partinë Demokratike është një simbol dhe simbolik mjaft e qelluar, tregon fillimin e ri, tregon fuqizimin e Partisë Demokratike, tregon që rinia, qytetarët e shojnë veten te partia më e madhe dhe e fuqishme, te Partia Demokratike. Zëvendës kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës Enver Hoxhaj në fjalimin e tij drejtuar të pranishmëve tha se PDK-ja e ka dëshmuar veten në proceset më të rëndësishme për vendin, duke i vënë interesat shtetërore në radh të parë. Ai tha se është pikrisht kjo arsyeja pse shumë njerëz të rinj kanë vendosur të bashkohen fillimi të ri me Partinë Demokratike të Kosovës. Nuk ka ekzistuar Universiteti i Prizrenit 2017-ën i ka 50.000 student. Ne do të bëjmë përpjekje maksimale që gjatë mandatit arshëm në nëdhëheqjen e Kadri Veseli dhe PDK-së, në nëdhëheqjen e Partisë Demokratike, të marrëmi vendimet më dha, edhe politike, edhe ekonomike, për të ardhmen e vendit. Prandaj, ju jeni bashku PDK-së se i besoni PDK-së. Ju jeni bashku PDK-së se PDK-ja ju besoni juve. I pranishëm në këtë takim ishte edhe zyrtari i lartë i PDK-s Memlik Krasniqi, i cili tha se ky subjekt politik ka dëshmuar se është parti që merr vendime dhe në proceset më të rëndësishme të shtetit ka dëshmuar veten, duke e vendosur gjithmonë në plan të parë interesin e vendit. Kjo është arsyeja që i ka frymzuar këta të rinë sonte dhe shumë personalitetet të tjera që t'i bashkohen PDK-s dhe programit për një fillim të ri për Kosovën, tha ai. E kemi bërë pse mendojmë se t'inglon mirë. Fillimi i ri është pikrisht kërkesa e qytetarëve të Kosovës e para zgjidhash e trejave dhe trive të Kosovës, të cilët janë lodhur nga ngjecja, janë lodhur nga zhagitja e proceseve, nga vonesa e vendimeve dhe nga blokada cilës kemi qenë dëshmitar 2-3 vitet e fundit. Andaj juftoj që t'jepni fuqi fillimit të ri, duke e mbështetur fuqishëm Partinë Demokratike të Kosovës dhe koalicionin që ne e udhëheqim, për të sjellë Kosovës në ndryshim
për t'i dhënë Kosovës një leadership të fuqishëm që ka edhe potencial, që ka edhe dije, edhe guxim. Aktivitetet të ngjashme me aderimet të reja përfshirë edhe të rinjt nga subjektet të tjera, pritet të mbahen edhe në të ardhmen, than zyrtar të RDK-s në Prizren. Të hënën me defilimin e shkollave pjesëmarrëse, ka filluar edicioni 16 i manifestimit tradicional Java Remzi Ademajt Shtigjeve të Lirisë. Edicioni 16 i manifestimit tashmë tradicional Java e Remzi Ademajt Shtigjeve të Lirisë, kushtuar komandant Petritit, ka filluar të hënën me një defile të nxënësve në qendër të Prizrenit. Në ceremoninë e hapjes ka qenë i pranishëm edhe kryetari i komunës së Prizrenit Ramadan Muja, i cili tha se me këtë aktivitet, poshtë që dëshmo dia dhe shkatësia e nxënësve, nderohet edhe lufta e drejtë e UÇK-s, pjesë së cilës ka qenë edhe heroi Remzi Ademaj. Luftëtarët e Lirisë dhe dëshmorët e kombit dhanë jetën e tyre për të shliruar Kosovën nga regjimi gjakatar serb, ndërsa ju të dashur nxënës jeni ushtria më e madhe që da të ndërtoni dhe mbroni Kosovën. Fryma garuese e juaja për dije dhe shkencë është dëshmia më e fortë se ardhëria e Kosovës është ndritshme. Ju të dashur nxënës, jeni shpresa e qytetit tonë, jeni ardhëria dhe guximi ynë. Ndërsa drejtori arsimit Zadin Shemsedini tha se ky manifestim tradicional, i cili po mbahet për të 16-ën herë me radhë, është në shërbim të dijes dhe në shërbim të vlerave të luftës. Me zgarave të diturisë, të ndëroni luftën dhe dëshmorët e ushtrisë rinjtare të Kosovës. Ju të ndëruar nxënës, jeni shpresa e qytetit tonë, jeni ardhëria dhe guximi ynë. Entuziasmi juaj për të ndëruar ata që na sollën njëri dhe që kërkojnë frymëzim për ju, na bën që edhe ne të punojmë më shumë dhe të shtojmë për krajin për të krijuar kushte më të mira për nxënës. Në këtë ngjarje po marrin pjesë qindra ekipe garuese nga rreth 60 shkolla të komunës së Prizrenit me mbi 1500 garues, të cilët garojnë 12 disiplina të parapara në sport, piktur, vallëzim, kuizin e diturisë e të tjera. Në salën e kinemas Dokukinos, edhe në Prizren, është bërë përurimi i tri veprave të autorit Jusuf Osmani, Kolonizimi, Reforma Agrare dhe Shpërngulja e Shqiptarve nga Kosova 1918-1921 të dokumentuara në botime. Pjesë e kësaj ngjarje kulturore ishin përvaçsues të institucioneve të ndryshme, bashkëpunëtor të autorit dhe të ftuar të tjerë. Në emër të organizatorit të kësaj ngjarje nga Qendra Rajonale e Trashëgimisë Kulturore në Prizren, ka folur për veprat drejtori i këtij institucioni Samir Hoxha, i cili në mes tjera shta se për më shumë se 4 dekada, arkivisti dr. Jusuf Osmani ka punuar në mbledhjen, sistemimin e përpunimin e fakteve e të dhënave, që flasin për procesin e kolonizimit të Kosovës me popullat serbe e slave, shpërngulin e dhunshme të shqiptarve në Turqi, uzurpimin e pronave të tyre dhe fushatën e pandërprer për zhdukjen sistematike të popullatës shqiptare nga Kosova, sidomos në periudhën kohore prej vitit 1918 deri më 1921. Shumë të respektuar studius dhe pjesëmarrës të kësaj ngjarje të veçantë për qytetin historik të Prizrenit, që po mbahet në prag të përvjetorit të lidhjes shqiptare të Prizrenit, ku me këtë rast Qendra Rajonale për Trashëgimi Kulturore në Prizren e ka për nder që të shënojë këtë ngjarje madhështore me anë të promovimit të tri vëllimeve të veprave të profesorit të nderuar dhe shumë të respektuar doktorit të vetëm, ashtu si që tha, profesor në gjati të arkivistikës dhe njëri prej njerëzve që mjaftë shumë kontriboj në shkrimet e tia dhe në veprat e shumë të historike.
Kryetari i komunës së Prizrenit, Ramadan Muja, këto vepra i vlerësoi për një rëndësie të veçantë për historinë tonë kombëtare. Qeveria e Beogradit, e mbretërisë së Bokratës Slovene, pasaj mbretërisë Jugoslavisë prej saj diktaturës monarko-fashiste të 6 janarit të 29-ës, kanë pas të drejtë shqiptarët të shpërngulen vetëm në Turqi, jo edhe në Shqipëri. Pse? Sepse Beogradi e shifte rrezikun e tubimit të shqiptarëve në shtetin e tyre anë dhe rreziku për nga ta për që pas strategjisë që Beogradit, për Beogradit që për shtetin serb do tjetë i kur doherë i madhë. Edhe akademik Mehmet Halimi dalje në dritë këtyre botimeve i quajti vepra monumentale me interes për historinë kombëtare shqiptare. Sot që për të luftuar harresën, ngjarjet e vujta dhe pritimet tona, ato duhet të shkruhen e të ruhen, të analizohen e studiohen, të ndriçohen e verifikohen me fakte argumente bindëse shkencore, sepse historia jonë ruhet kur ajo shkruhet. Dëshmohet e konkretizohet me të dhëna e fakte, faktorizohet dhe me argumente saktësohet e shkencorizohet. Shembull eklatant e brillant kemi sot paranesh profesor doktor Jusuf Osmanin, i cili me këtë vepër monumentale e ka përjetësuar kujtesën e mbijetesën, dramën e hidhur e tragjike të popullet të 80 vetë dhe kalar një bosh të vogël, adhëtar, intelektual, duke ja ngritur me këtë vepër, një përmendore kujtesës kolektive të popullit shqiptar. Tri vëllime me dokumente zyrtare zbërthejnë politikën koloniale të mbretërisë Jugoslave ndaj shqiptarve, që nga vitin 1918 deri më 1921 të përfshira në 1212 dokumente. Edicionin e vazhdoj me lajmet të tjera që shënuan ditën e sotme. Kreu i Nismës për Kosovën Fatmir Limaj të hënën para të rinjëve ka prezentuar projektin e vetëpunësimit, ku të rinjë do të mund të aplikojnë dhe të realizojnë objektivat e tyre. A i tha se Nisma njëtë si parti e cila je premtime dhe i urenë premtimet e pambuluara, pasi nuk duan të mbjellin shpresat të kota. Keni dëgjuar që kemi thënë se çdo familje që nuk ka asnjë të punësuar do të ketë një të punësuar. Kemi thënë se do të mbështesim ndërmarjet e vogla. Kemi thënë se do të mbështesim bujqësin, shëndetsin, ngrat, ka thënë ai. Kandidati për kryeministër nga LDK AKR Alternativa Abdullah Hoti ka thënë të premtën në Mitrovicë se ky qytet do të unifikohet dhe integrohet në interes të gjithë qytetarëve pa asnjë dallim. Unë jam shumë i nderuar që kam marrë bekimin e lidhjes demokratike të Kosovës dhe partnerëve tanë të koalicionit për të drejtuar qeverinë e ardhshme. Jemi bërë të gjithë bashkë gjeneratat e reja brezi Republikës për të arritur një fitore të madhe më 11 qershor, për ta çuar vendin përpara, për të siguruar që Mitrovica nuk do të mbetet e ndarë, por të bashkohet, unifikohet dhe do të integrohet komplet si një qytet. Ka thënë Hoti, njofton kumtesa partijake, transmeton Koanet. Presidenti i Republikës së Kosovës Hashim Thaçi ka takuar shefen e Euleksit Aleksandra Papadopoulo, me të cilën bisedoi për bashkëpunimin në mes të gjithë mekanizmave të sigurisë gjatë procesit elektoral. Presidenti Thaçi u shpreh se Kosova ka ndërtuar traditës zgjedhjeve të lira, të drejta dhe demokratike, dhe se pret që edhe zgjedhjet e këtij viti të jenë në të njëjtën frym. Në takim u bisedua dhe për gjendjen e sigurisë në kontekst të fushatës elektorale dhe u nënvizua nevoja për bashkëpunim dhe bashkërendim të veprimeve të gjithë protagonistëve. Të gjithë ata që e duan Kosovën janë për proces elektoral të qetë e të suksesshëm, u shpreh presidenti Thaçi, dhe shtoi se është e rëndësishme që të përsëritet mesazhi që Kosova duhet të vazhdojë të dëshmojë se organizon zgjedhje të standardeve më të larta. Të nderuar shikues, është koha tani për parashikimin e motit.
Parashikimi i motit mundësohet nga Rizam Holding, fabrika e re e blokave Izoblok, Krush e vogël. Gjatë ditës së sotme mbi territorin e vendit ton ka mbretëruar mot me diell dhe vranësira të pjeshme. Në zonën verilindore të vendit temperaturat minimale kanë qenë 9 gradë Celsius, ndërsa ato maksimale kanë arritur deri në 22 gradë. Ndërkaq në zonën jugperëndimore temperaturat minimale kanë qenë 7 gradë, ndërsa ato më të larta kanë arritur deri në 23 gradë Celsius. Për ditën e nesërme meteorologët paralajmërojnë mot kryesisht thjellët. Na vem ju ftoj të ndiqni grafikën e temperaturave për sot dhe nesër. Parashikimi i motit mundësohet nga Rizam Holding, fabrika e re e blokave Izoblok, Krush e vogël. Ndërto, për sot e mot. Aderime të reja në degën e PDK-së së Prizrenit. Filloi edicioni 16 i manifestimit Java e Remzi Ademajt, shtigjeve të lirisë. U promovuan edhe në Prizren veprat kolonizimi, reforma agrare dhe shpërngulja e shqiptarëve nga Kosova 1918-1921. Kaq edhe për sonte të nderuar shikues, deri në takimin tonë të radhës, bashkë miru pafshim.